Zotë ju mësoj si të mendoni sakt. Hapësira më e madhe mes njeriu të suksesshëm dhe ati që nuk ka sukses, është kjo shprastire të menduarit. Shprastire për të cilën nuk flitet. Kjo nuk ka të bëj me të qenurit i mençur, unë nuk jam duke folur për IQ-n tuaj, por jam duke folur për atë se si ju mendoni. Unë mendoj se njerëzit e suksesshëm mendoj ndryshe nga ata që nuk kanë sukses. Një mendim i mençur të dërgon drejt rrugës së duhur, një mendim budala ju dërgon në rrugë të gabuar. Pra, në qovë se ju doni të keni një jetë të plot, ju duhet të ambush një mendjen tuaj sakt. Tani, ju duhet të fokusohani në sot. Dhe ajo që kam kuptuar nga shumë lider, është se ata nuk e kuptojnë. A është kjo e vërtet? A ka rëndësi kjo sot? Dhe ne nuk japëm rëndësi as pak kësaj, dhe të nesëmen ne egzagjerojmë se çfarë bëm dje, por gjithashtu e nënvlerësojmë se ato që mund të bëjmë tani, e vetë një kohë që ke është tani. Pra pyetja për të gjithë ju është se çfarë jam duke bërë me të tanishmen. Liderët e mëdhej janë prezent në moment. Dhe për shkak të kësaj, ata e rrisin momentin. Pra në qovë se ju keni si synim të esni një hap më para, do të bëni qitë shka që të jetoni momentin prezent sot. Sepse sot ju e pregaditni që të kryoni një të ardhme të sukseshme. Mirë, ne të gjithë duam të jemi të motivuar. Dhe shumë herë ne dështojmë të gjejmë sekretin e motivimit. Pra më lejoni të ju dërgoj dhe të ju jap një diçka shumë të shpejt e cila do të ju motivoj. Motivimi që të veproni është shkaku i veprimit dhe mbi produkti i veprimit. Ka shumë dallim në mes asaj në qovë se unë mendoj se motivimi është shkaku i veprimit tim, se unë do të pres derisa të motivohem para se të bëj diçka, por në qovë se unë e kuptoj se kjo është mbi produkti i veprimit tim, se unë do të filloj duke bërë diçka dhe gjeje çfarë. Atëherë do të vi motivimi, me pa pritmas ju do të ndiheni mirë. Dhe ju do të jeni të lumtur që ju e bëni atë. Duke thënë, wow, kjo është me të vërtet mrekulli. Le të jetë mbi produkti. Le të jetë ky themeli për veprimet tuaja. Sepse asgjë nuk vjen tek ju derisa ju të premtoni vetes. Asgjë nuk vjen tek ju në qoftë se ju vetëm do të mundoni dhe nuk jeni të zotuar. Asgjë nuk vjen tek ju. Në qoftë se vetëm mendoni për atë, derisa të veproni, derisa ta merrni hapin e veprimit, ju e merrni drejtimin tek gjërat dhe gjërat fillojnë të rrjedhin tek ju. Vetëm kur të veproni. Por unë ju them mos e tradhtoni veten. Nga mundësia e potencialit, i cili është në anën tjetër të zotimit, qëndroni gjatë mjaftueshëm dhe zbuloni në qofë se aty a ka ndonjë frut që ju mund ta bëni. Ndonjë përcaktim qëllimi me një silolaps. Por ajo që duhet bëni është të ecni me këmbët e juaja, që të merrni veprim
është veprimi i cili e të bën dallimin e kësaj hapësire kaq të madhe në botë mes asaj të dini se çfarë të bëni, të dini se të vendosni qëllime do të arrini. Ka shumë njerëz të cilët kanë përfunduar shkollimin dhe kanë shumë njohuri. Por e dini se duhet 30 ditë që të krijoni një shprehi, që shprehia të bëhet gjysmë shprehi. Tani shprehja mund të jetë e mirë dhe shprehit mund të jenë të këqija. Pra, gjatë periudhës së kohës, ju mund ose të zhvilloni shprehi që do t'ju ndihmojnë juve, ose do të bëni shprehi që do t'ju lëndojnë juve. Njerës, rrituni dhe zhvilloni shprehi që ju ndihmojnë juve, që ju japin vlerën më të madhe, shprehi të mira. Sepse njëherë që ju filloni të mendoni në mënyrën e duhur dhe filloni të praktikoni diçka të mirë, kjo bëhet automatike dhe bëhet ajo që ju jeni në fakt. Është një thënie që thotë një praktikë e mirë krijon shprehi të gjata, të cilat do të bëhen tuaj. Dhe njëherë që ata janë tuajat, ata bëhen automatike çdo ditë. Dhe ju do të bëni atë që duhet të bëni çdo ditë. Dhe kjo është një fakt, i cili asnjëherë nuk është dëgjuar, për të cilin askush nuk ka folur për arritjet aksidentale. Ju asnjëherë nuk keni dëgjuar. Dhe se dikush shkoi atje në majë, dhe nuk bërja asgjë. Dhe ty kush e pyeti si arriti atje, në një konfuzion, ai thot, unë nuk kam asnjë ide. Ata e din si arritën atje. Dhe arsyeja që ata e din se si arritën atje, është ata duhet të ecin deri në majë. Askush nuk e zgjoj të vdekurin dhe e dërgoj atje. Nuk ishte diçka të shkurtër që të dërgon atje lart. Nuk ishte një ascensor i cili të ngrit me një herë të gjithë përpjekjet të ju dërgojnë në majë. Ajo që unë duat ju ta kuptoni është se inspirimi është më mirë kur është i përzier me djers. Aty ka shumë njerëz që duan të jenë të inspiruar për gjërat mira, por ata nuk duan të punojnë vështirë që të arrijnë ata gjërat e mëdha. Kjo ose është ose nuk është. Pra unë me të vërtet besoj sot se ju do t'i përveshni mangët dhe do të bëni diçka. Sepse ka kohë të gjatë që s'kemi folur bashkë. Ju e bëni punën, ju inspiroheni. Por mos pritni të inspironi para se ta bëni punën. Unë jam Mimoza Thaçi dhe shihemi në suksese dhe plazhet më të bukura të botës.